Bashkimi Europian duhet të arrijë një marrëveshje të përbashkët me shtetet prezente në lidhje me Kosovën. Kështu u bë ditën nga komisioneri I përzierimit I Bashkimit Europian Shtefan Fyle gjatë fjalës së tij në Parlamentin Europian. Ndërkohë që për Serbinë Parlamenti Europian do të miratojë projekt rezolute me 21 janar gjatë konferencës së parë ndërqeveritare ndërmjet Bashkimit Europian dhe Serbisë që ka të bëjë me hapjen e negociatave për këtë shtet. Fyle deklaroi se si Serbia ashtu dhe Kosova meritojnë plotësisht që të ecin përpara në shtigjet përkatëse europiane. Komisioneri theksoi se marrëveshja Kosovë-Serbi ka sjell zhvillime pozitive në vend, sidomos në veri të Kosovës, ku dhe u mbajtën për herë të parë zgjedhjet. Ai përcaktoi prioritetet kyçe për Kosovën. Normalizim të marrëdhënieve të saj me Serbinë, të vazhdoj bashkëpunimin me Oleksin dhe misionin pasardhës, të vazhdoj të punoj në reformën zgjedhore, sundimin e ligjit, gjyqësorit, administratës publike, të drejtat e njeriut dhe mbrojtjen e pakicave, të zbatoj reformat e nevojshme për liberalizimin e vizave. Ndërkohë që Serbia duhet të normalizim të vazhdueshëm të marrëdhënieve të saj me Kosovën, sundimin e ligjit, veçanërisht reformën e gjyqësorit dhe luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, zbatim efektiv I legjislacionit për mbrojtjen e pakicave, kontributi I Serbisë për bashkëpunimin rajonal dhe marrëdhëniet e përmirësuara me fqinjet e saj, zbatimi I angazhimeve të Serbisë në kuadër të marrëveshjes së stabilizimit asocimit. Nga ana tjetër, europarlamentare Tanja Fajon në fjalimin e saj u shpreh se duhet të bëjmë të pamundurën që dhe Kosova të ketë një regjim pa viza. Ai shtoi gjithashtu se presidenca greke duhet bëjë të mundur për nisjen e negociatave në lidhje me këtë gjë.